Kemi lajme të shkëlqyeshme për Kosovën. Në fund të samitit ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor dhe pas diskutimeve intensive me partnerët tanë, u mor vendimi që të gjitha masat t'i hiqen Kosovës, ku një pjesë e madhe hiqet sot, kurse pjesa tjetër Kjo, kjo, pjesa kjo tjetër gru, në një fund minutë. janarit. Kjo gru ka qenë jashtëzakonisht e saktë. I ka zhblloku të gjitha fundet e ndërtimeve të bashkëpunimit. Dhe le se ça thot kemi lajme, se s'kemi lajme, ka kjo lajme dhe është mrita kësaj ishte në bëshim bërë shoh, i di unë e studiu, po s'ka. Po të vërtetën duhet Realitetin të vërtetën duhet me e thonë. Faleminderit natyrisht edhe Edit edhe Shqipërisë për përkrahjen. Uh, Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen uh, ka bërë një punë shkëlqyeshme, uh, na ka dhënë premtimin uh, në vizitën e saj të fundit dhe sot tha që atë premtim që e kam dhënë e mbaj. Uh, rrjedhimisht edhe fondet uh, do të zhbllokohen një pjesë shumë e madhe me njëherë kurse pjesa tjetër në fund të janarit është lajm i shkëlqyeshëm për gjithë qytetarët e Kosovës, të cilët përfitojnë drejt për drejt uh, nga këto fonde. Dhe shpresoj shumë që edhe në të ardhmen do kemi lajme edhe më të mira, sidomos sa i përket uh, procesit të anëtarësimit të Kosovës në Bashkimin Evropian, por ky samit ka qenë uh, vërtet i suksesshëm për ne, pra jo vetëm një pjesë, por vendimi është marrë uh, për të gjitha masat, një pjesë në fuqi tani, pjesa tjetër në fund të janarit, por me rëndësi është që uh, vendimi është marrë dhe do të vazhdojmë të punojmë shumë afër me partnerët tanë në mënyrë që Kosova të ecë.